Rudi, çfarë ndodhi, për qënë me exact, ju keni qënë, çfarë ndodhi në gjykatë kushtetuese, çfarë vendimi u morë? Atëre, në orën 10 filloi sot seanca, gjyqi u zhvillua në një mënyrë me profesionalizëm shumë të lartë, pyetjet që bënin përfaqësuesit e gjykatës kushtetuese, avokatët e Ministrisë Financave dhe të Këshillit të Ministrave, ishin të tilla ku nuk u dha asnjë përgjigje profesionale dhe doli qartë që ligji 9920, në ligji 99/2015, nuk sillte eliminimin e informalitetit të ekonomisë shqiptare. E para, e dyta, do të sillte pra lënia në fuqi e gjobave, do të sillte rritjen në masë shumë të madhe të korrupsionit të administratës tatimore, dhe së fundi cënohej shumë liria e tregut në vendin tonë. U treguan me fakte numri i madh i bizneseve të mbyllura, numri shumë i madh i bizneseve të mëdhaja, të cilat me qenë se ishin falur gjobat e biznesit vogël, fillonin që të ndëronin emrat e kompanive dhe të bënin nga bizneset të mëdhaja të bënin disa bizneset të vogla, pra do të ndodhte një katraur, ajo që thashë edhe aty kur dola nga gjykata. Një katraur shumë e madhe në ekonominë shqiptare që do ishte me pasuri të rënda. E kuptoj. Por një vendim përfundimtar nuk është marrë në Mosgaboj, ndoshta çfarë parandjeni ose çfarë kuptua, çfarë vendimi do të merret dhe si do të veproni nëse gjykata kushtetuese, le të themi, lën fuqi pezullimin edhe në një vendim final, pra nuk i pranon këto gjoba më të larta nga datimet. Atëherë unë të them drejtën si kryetari i shoqatës për mbrojtjen e tregtarëve dhe tregut Shqipërisë, sot ndihem shumë krenar pas një vendimi tillë të gjykatës kushtetuese që la në fuqi përsëri pezullimin e gjobave maramëndse në Shqipëri, dhe jam plotësisht i bindur që mbas një muaj, dy muaj apo dhe tre muajve që mund të dalë përgjigja e gjykatës kushtetuese do jetë në favorin tonë, në favorin bizneseve, sepse u dukë të hapur dhe gjatë seancës sotme. Nuk ishte asnjë argument nga ana e mbrojtjes së ligjit nga përfaqësuesit, qoftë Ministrisë Financave, qoftë të Këshillit Ministrave, apo dhe mungesës së përfaqësuesve të deputetëve të Shqipërisë. E kuptoj. Gjatë kësaj periudhe, zoti Neranzi, çfarë ka ndodhur? Ju keni dalë dhe keni protestuar para kryeministrisë, le të themi këto gjoba janë pezulluar, nuk është se janë zbatuar, por çfarë ka ndryshuar për biznesin, le të themi, edhe nga kontaktet me të tjerë biznesmen që keni pasur? Atëre, vendimi i sotëm, më saktë, është një shpresë shumë e madhe që do të rikthehet tek biznesmenët shqiptar për të vazhduar jetën normale në Shqipëri, për të vazhduar aktivitetin në rregull, sepse ato që thotë qeveria, që informaliteti rregullohet me gjoba, nuk është e vërtetë, doli hapur sot në seancë. Informalitetet e njerëta përsëris, gjobat e mdhaja sjellin korrupsion dhe nuk sjellin eliminimin, heqjen e informalitetit. Kjo doli sot hapur dhe prandaj gjykata kushtetuese mori dhe këtë vendim. E qartë. Dhe kjo është fitore shumë e madhe për ne. Imaginoni, në qoftë se gjykata kushtetuese e Shqipërisë nuk do të ishte kaq në nivel profesional, do krijonte kaq probleme të mëdha, do të linë fuqin ligjin e qeverisë, neve do të nhapesh një derë tjetër, shkonim gjykatën e Strasburgut, po imaginoni qa shpenzimit të mëdhaja, sa kod duhet në mirëte, pra gjitha këto, unë mendoj që ishin dhe janë në favor të biznesi shqiptar. Kam përshtypjen, jo edhe ju, që po e shprejt një hapur, por edhe biznesmen tjera dhe që kam protestuar dhe që kam pasur vështirësi, dhe temi janë të knaqur, të pak nga këj vendimi sotëm, dhe në pritjet vendimit përfundimtar. Absolutisht, po ishin sot edhe jashtë gjykatës kushtetuese, ishin në përfaqësuese dhe nga shoqata tjera dhe nga grupet interesit. Ishte një lajm shumë i mirë për popullin shqiptar, për biznesmenët shqiptar. Ne sot me gjithmonë mund ta them që kemi vrarë frikën në Shqipëri, e cili do qytetar shqiptar mund të kërkoj të drejtat në cilën do shkallë në nivelit të gjykatës edhe e bazuar në fakte mund ta fitoj këtë drejtë. Pra, ky ishte një mesazh shumë i qartë sot në
në bazë vendimit të kësë gjykatës kushtetuese të Shqipërisë. E kuptoj. Zotin Eranzi, unë ju falenderoj për këtë komunikim drejt për drejt dhe këto informacione, por dhe detajet që lan studion e Report Televizion lidhje me të se çfarë ndodhi në këtë seans në gjykatën kushtetuese ku ju le të themi keni dalë tepër i kënaqur. Ju falenderoj zonë. Falenderit edhe njëherë, ishim me zotin Nikolaj Shneranzi, biznesmen, por edhe përfaqësues i shoqatës tregtarëve. Ai është pozitiv me një vendim të sotëm gjykatës kushtetuese, por ka dhe besimin e plot se vendimi përfundimtar do të jetë në favor të tregtarëve sa i përket ligjit të qeverisë për gjobat e larta, për cilat theksoi zoti Nranzi se nuk është se luftojnë informalitetin, por i krijojnë probleme biznesit në vend.